Territori i Kosovës për datën 28 shkurt 2026 do të jetë në ndikimin e motit të qëndrueshëm me diell në pjesën më të madhe të territorit. Paraditja do të jetë e kthjellët, ndërsa pasditja vijon me diell dhe temperatura të buta. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 0 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 14 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi perëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i ulët, rreth 3. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 6:06 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 17:30 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovicë, 3 deri në 13 gradë Celsius. Podujevë, 0 deri në 13 gradë Celsius. Skënderaj, 1 deri në 13 gradë Celsius. Pejë, 5 deri në 12 gradë Celsius. Prishtinë, 0 deri në 13 gradë Celsius. Gjakovë, 3 deri në 14 gradë Celsius. Malishevë, 2 deri në 14 gradë Celsius. Gjilan, 0 deri në 12 gradë Celsius. Ferizaj, 1 deri në 12 gradë Celsius. Kaçanik, 1 deri në 13 gradë Celsius. Suharekë, 2 deri në 14 gradë Celsius. Prizren, 3 deri në 13 gradë Celsius.